Shqipëria është shndruar në qendër operacionale si pas raporteve serioze të Departamentit Shtetit të krimit organizuar për rajonin, për Europën, Amerikën e Veriut, Amerikën e Jugut dhe Lindën e Mesme. Ajo zënë vendin e dytë në botë për rushfet dhe kjo është situata aktuale. Mbi të gjitha, qytetarëve shqiptarë është mohuar vota e lirë, u është rëmbyrë vota veçanërisht të zgjedhjet e fundit, me rreth 130 milion euro të paguara në zonat e tërmetit në kundërshtim flagrant me të gjitha kriteret e zgjedhjeve të lira. U përdorën banda dhe para arka me para droge për të ble votat. U përdorë sistemi primitiv, i cili ishte vendosur pas heqjes klavpronarisë sistemi patronazhistëve. Ne shqiptarët e dimë më mirë se kush do tjetër, se që janë patronazhistët që përdorët e partia e punë Shqipërisë me sigurimin e shtetit për të ushtruar terror në prag të zgjedhjeve. Të gjitha këto ndodhen, opozita shqiptare dështoi në çdo veprim të saj, në çdo nism të saj, dhe së fundi, pasi shpalli masakrës zgjedhore, kryetari pa parti harroi votën tuaj, harroi t'i dilte zota saj, u mor me karrigën e ti, nga frika se do t'i ikte ajo.